Në Akademin për Kujtimore kushtuar Salimanit morën pjesë këngëtarë të njohur të muzikës popullore shqiptare nga Shqipëria, Kosova dhe Malizi, si dhe personalitete të jetës politike. Për kontributin e tij në fushën e ruajtjes dhe pasurimit të vlerave të trashëgimisë kulturore, Bashkia Malci e Madhe i dha Salimanit pas vdekjes titullin qytetar nderi i Malcisë. Akademia për Kujtimore u zhvillua me nismën e miqve të Salimanit në Michigan, ku Rapsodi emigroi pas ndryshimit të sistemit politik në Shqipëri dhe ku zhvilloi veprimtarinë e tij duke qenë një zë aktiv në komunitetin e shqiptarëve të Amerikës dhe jetën kulturore dhe adhëtare atje. Salimani ka lënë një emër të merituar edhe në diasporën tonë shqiptare, prandaj diaspora me krenari dhe nder ka ardhur edhe këtu sot se ti japin 15 vjetorin e vdekjes, po dhe riorganizimin e filmit dokumentar dhe riprodhimin e veprës së tij, pra librit të tij Mrapa laç këngët e mia. Dokumentari artisti që i dha shpirt këngës është përgatitur nga gazetari i njohur Tom Therçaj. Në këtë dokumentar sjellin vlerësimet e tyre për Salimanin dhe krijimtarinë e tij, shumë studiues dhe krijues, një pjesë prej cilëve bashkëpunëtor ndër vite me Rapsodin. Nuk ka qenë lehtë për të sjell Salimanin në këtë dokumentar, sepse ai ka jetuar një kohë kur teknologjia nuk ishte kjo ditëve tona, teknologji digjitale, dhe shumë materiale filmike, shumë këngë të tij kanë qenë me film, të pak se sushme, por gjithsesi jemi përpjekur për të bërë më të mirën dhe për të sjellë njërën e madh, artistin e madh dhe këtë përfaqësues të denjë të jo vetëm të Malcisë Madhe, por të gjithë Shqipërisë. Salimani ishte autori dhe interpretusi me qifteli i këngëve popullore, ai këndoi për disa dekada Malcisë, bukurive manitse të kësaj krahine, patriotizmit të shqiptarëve, lirisë dhe luftës shkrimtare të Kosovës, çka u vlerësua edhe nga pjesëmarrësit në Akademinë për Kujtimore kushtuar 15 vjetori të ndarjes së tij nga jeta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. U rrit me këngët e moshme të lahutës dhe solli këngën e re me komunikimin jema në midisit e ngushtat kullove, por në ambjendet hapën në publike, në manifestimet më artistike, në festivale, me instrumentin e ti dashur qiftelin. Kam bashkëpunu me Salimanin, unë e kam njofë në përmjet këngëve të ti, qysh si nxënëse, si studente, sepse ishin këngë shumë të bukura, të cilat në kohën që kalon të Kosova, ishin shumë frëmzim për ne. Pastaj edhe në për turnet që organizuan në Europë, pata fatin të njo dhe të bashkëpunoj me te. Në veprimtarinë e sotme zhvilluar në vendlindjen e Rapsodi Salimani në Malci të Madhe, u promovua dhe ribotimi i librit me krijimet e tij Mbrapa lash këngët e mia, libër që u promovua për herë të parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga miqtë e Salimanit. Për Zërin e Amerikës nga Malcia Madhe, Pëllumsulo.